mund gjum, ta kupton? Atë gjë në ju. Kishte hallë vite mund gjum që dilte këtu ekstra tani që unë rezistova më gjatë. Bona pishin, bona të një mëngjes sportiv, a kupton? A i harroj që me këkishte. Sa foli këtu doli atë direkt. Po shi se qa e, po tjetërën e pendeni, në që Elvisi mu, i ke merë që qak maku, na, ama o klodë se i kuvajt i juli se se le do të këtë qak maku. Unë erda këtu i thash, zbrit të Elvisi e bojun. Jo, thaj, se mai unë thamë, oke, okay, thash unë bravo. Unë ta mamën, bravo, thash që opë të ashtorë, na pi. Po, po. Klodë tha që qak maku, unë thaj, juli e këshu, që erda të ty. Unë të ty, vi, unë tak zbrit Elvisi, fap baba këtu. A kupto? Zotnia, tu i dhom. Bicikletës. Do lidi qik më shumë atë, ja. Tiko, prap. Do lidi në bicikletë, prap, bap. Pa ke thirë në një të dhoma. Ajde. Shko e të dhoma, u shumë. Po është këtë marë fejë, pa, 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 do rëfejë të një përgjim ka të shimë. Ajde një dhe mjeket i në ebë njësë. Do i ullë. Do i ullë. Do dhoma është mjë atë. Ate është mjë është ngrotë. Ani do rëfejë për gjithë gabimet që ka bukët na. Në halët e mija, Allah. Dhe të atë gjithë. Halët e tjetë, të bëjë, përse me një kështë të fukët e mjë, ka. Përse. Në provova dje, unë ishin super farë. Po, qaj mija, do në. Kam, kam një mund, më me një mund, qatë dush, pra. A, kuj që më post. A, do qajmë, do qajmë. Më me qaj, më me qaj. A, do t'i klot? Jo, jo, e kam plot barku, më piva long. Pom tunet këtu bilës. Qi ka i mirë? Ta përvem, shumë i mirë. Pom tunet. Ja, parë, sa unë që parë nejta gjatë. Unë sa e hyjë gjatë, për nuk ashtu se... Shumë më burë. Nuk e di. Ma e në më pishin, nuk pa shu edhe, e këtë si gu. Ja, më burë. Po që aftu e burë. Po ja, më burë. Së në domenë. Po së është gjenike e burë. Po ja, më duhet të rejshin vërejtë. Të rejshin vërejtë. Për qamë? Me, në zjerë në më pishin. Po ja, më burë. Po si ja, më burë. Do të qatë, a ishte bom djeto mire, hapi saqë me këshulla, e ke pa qipë. Për tapa të fi, fi qipë. 4-5 nga dojtë, që gjithë dhe zështë. A të uturë me vrapë, dhe të kapim një gjithë. I, shipa pa më la. Hama Gabriel. Do me ndjekë. Ta në gjevi qikunsa. Do me ndjekë ritmin. Qëkje me sportisën, o su ndesi. A vashë. Qëka me sportisti? Po në regullë për në. Shifë. E morën për këshume me për gjekë nëzetë. Për që gjekë nëzetë, ja ti. Në ke pa vetën si këndë ryshua jo. Ja, vetëm e këto. Step by step. Se, po pra. Bote bukur. Bravo, taksi. Tërë erdëm, për erdëm në fillim, që që fullëm vitin e parë, vje juli, bop, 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 bop. Qa bëhet më, qa bëhet. Një vetë se kjo është shupët pashën e më të kam parë. Në jemi më të shë. Pa folë, po. Qa shë ka të gjona, flit njënë, flit tjetë dhe asë njënë më snuk. Të shumë e këto artistat, reza pullën, reza pullën, snuk. A dhe shë. Në duke të cikur ashtu të gjithë të njëfë. Po një fenomen. Në komandante në shpis, problem do kjo. Komandante në shpis kanë problem. Po gjithë të kanë ashtu. A vetë. Puna ashtu, nuk duhet me ashtu gjithë më këtë temi drejt. I thash, asa e ikëtës dhe pina këta që kam atë në cigarë, nuk kam të pina. Ajo më ashtu, s'kishin pikë të ditë nga një nga dy, sa piva dje që në erë në cigarë. Në veç trupi, nuk u qohet nga gjumë. Qa thu? Qa thu? Ja, ti shumë një, më. Pa, ne doje, doje, në sobane. Do të rishë me to atje, pinë makinë, shumë në filloj, një filloj, dy, më bëjnë 4 vjetë. Dites automatikisht dhe më ardhë në ndrumin jo, në? Pa. Duhet vinë ata, ti i lajmë rëndë. Pasaj duhet të rëtë sekonda nga... Nga momentin...